الله تشيسك يا هادي هادي صلي على محمد وعلي محمد اللهم صلي على محمد وعلي محمد. السلام عليكم ساهين جاكبالي الله رزق اللي بارات هنا من جلالي سيبوت الله والله che cava momenti sacco di ciola mi sacco tutti il pamente vino che dovava c'era inshallah valla per fare che da ala da c'era un nasipi samare prato ne so c'era costo sì andare ex Jugoslavia andare a Kosovo da 20 dicembre gente c'era si arretti amare imamo imamo se no se la muga e se la va a trovare ale amare imamo nen Voleva Allah te barek ve taala kaut da shme amensa. Vallahi sam zado vol no put, sam ilo di me put ama. Sam te dila no beshi trom te pire. Trin jire o hat imam se no so me sinte na kan. Selam te gjithve prej ex Jugoslavis, Kosovës. Nas te smu no kene me ju farman me aman. Amo ta dine kët moment. Kur esheni kët video edhe ju jeni me duat e tonë. E lusë Allah unë të bare këve të ala, insha Allah, në pëllë të pushme, kretë vazër të dasu, pa më të parasysh ku shoshtek është, se feja islame nuk interesohet, vetëm të të palukën ma një për shka, insha Allah të pun kretë bashkë, vita arshme insha Allah të kretë bashkë, e zjarët ima mushimin, fatë la basi. Selam alikum, rahmetullahi të ala, o berekatu, svima koji nas poznaju, volim pozvišenu da Allah te barake ve te ala, da nam omogući inša Allah. Mi sa ex Jugoslavije sljedeće godine inša Allah, da dođemo zajedno na zijaret, bez obzira ko je, kakav je, kakva mu je rasa, to nas ne odvaja, mi smo svi za jedan, jedan za sve. لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين الاخوي امام الحسين صلي على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرجهم ولا بعدهم خسكوا مبين